Së bashkë në studio, faleminderit shumë që vazhdoni që ndroni me Candy. E dëgjuat pak një pjesë të potpurisë këngën e re nga Ardi dhe Emir Doni, tash dysh japonien për publikun sa i përket muzikës e krejt projekteve të reja. Do të flasim për projektin e ri, po edhe shumë çka tjetër me ta. Para se më anis bisedës ta mos na ngus shumë, po do të shohim se si po shkon biseda. Përshëndetje Diam. Përshëndetje Ardi, përshëndetje Emir Doni. Do të shohim si trafel mos na ngus. Kjo është ish me unol, mos. Ani ani se heki, heki. Montazh, diçka. Heki, heki. Kush atë montazhan? Njona, mensure, që zjerë, të kom li pa ka një mirë që shpo kaloni artë. A, po folje se gjithë po folje është marë. Ne, që jenë shpetare. Jo, po nëse cilin van ku po shkojnë, anë pjani si po folje, tani kur po kryet intervista, kjo po thët, e te prove, e këne, anë e unë tash. Anë, ty po të bëjt që si pytje, pytjet ma të rëndësishmi, apo i mirë dojnë. Klutna, okej. Ty po të bëjt që shpo kaloni, që ako naj sen. A, që shale korupcija në të poshtë dhe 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 Hajde. Mirë po kalojna. I shollave që përbarojna. Jo, sinqeresht, një periudhë shumë e mirë në karjerën tonë, për mua dhe Emir Donin, ka nisë me u shpagu një punë që e kena bu pra pavinës, si kësha mujtë me e thonë. Përveç punës që e kemë si gazetor, moderator në për radiot ku punojna, kjo puna me muzikën ka qenë në vazhdimësi, si qemi nalë kur. Në fakt, unë me Emir Donin kena hap 2 studio gjatë periudhës të pandemis. Jo, 2 studio, në punu me 2 studio, kështu atin sigur. Këto rjetet e marketeve, po e hapëm një studio, vendosëm me u zhenu. Unë e që ditë na me këta producenat që kanë hap një studio para 5 viteve dhe janë hala me studio dhe njëtë. Do të më ndrujë. Ama ata hala punoj, na kena lu. Jo me pauza. Na e pomë që nuk ka sembri studios, edhe thamë okej. Po him kjo, him vivë, unë jom hi. Mi market jetër. Për të këto që e dëgjoj publiko, se, po përse ja, kanë zhitë koreshti me folë pak edhe pësaj për këtë këti projekti, Mirdan. Ka ideja ndërshta që mu prezentu në këtë formë? Kësaj rada me përpërin. Përpërin. Po se i kemi realizu dy. Ideja ke për përpërin që në fund vend me usiel, diçka po mos me usiel kong të reja, po me usiel kong që janë të knume prej këngëtarëve shumë të mëdhej, edhe kush mundet me i këthy këto kong, ma mirë se tash po i bje me livdu, po ma mirë se Ardi birë mos ngëti, qëtu se jem të livdu, rrën telefondi. Edhe i zxedhëm do kong që ka ju pështatën, formatit Ardit, edhe po besoj që i ka sjellë në mënyrën matë mirë. Po besoj tash, këto e vlerëson publiko, krejnë fond, po të pak të një jemi mundu me adhon hakon. A e fështir Ardi, kjo zhanër, kjo forme prezentimit? Me tregu drejtën. Se publikut një, ka disa vite që jo më bënd disa kong, disa ko vera, pak më ndryshë së kjo qepa. Êshtë e vërtet, është një formë tranzicioni, që mënej që jema të zhvillu në momentin e duhen. Nëse kishë ndodhë më herët, mënej që s'kishë ndodhë në të shumë. E kemi diskutuar dhe me shumë muzikan tjerë, para se me vendosë mi muzikën populore, të do këtë që ato zhandre tjera jënë me të vërtet fështira, po nëse e menon një artës i Ed Sheeran për shambu për e marim. Shumica e kongve ti jënë të bazume në 4-5 akorde, cilat të më thonë veç variojnë, ndryshojnë që ato jënë paka shumë, muzika populore është shumë me e fejlë të na. Dhe më thonë, nëse vendos me bua dhe testë, kërë përthina me Emir Donin, me rëziku në zhanër populore, ki mundësin me tregu vetën si artës shumë i madhë. Mu më vjen keqë që ka shumë prej audiencës cilet momentin që e dëgjojnë një artist të knune për dasma edhe ose të bu muzikë populore me njerë e kanë atë theksin muzikë, tala, vasë, anë, është mirë me ditë edhe me i nda zhandret. Jo, do më zëshmërështë një artist kur kënën në dasëm ose kur kënën muzikë populore është artisti muzikës tala, vasë, artisti zhandret. Po më në që publiko dhe masa nuk imi mikpret shumë të rejnë në muzikë populore. Jo, unë më në që i mikpret shumë, po është një pjesë e vogël cilët pastaj i shrytëzojnë rritet sociale edhe i apin kaje të gabume. Muzika populore nuk është muzikë talava. Qitë pjesë kisha pasjef me kuptu se cili se dhe mësë generata e re edhe me dash muzikën populore se është e jona. Na mundemi tanë ditën me ngu edhe me u knasht u i knu Kong, Stevie Wonder e me knu Ray Charles ikona të muzikës botënore po realisht ata e në të botës sakt me thonë po nuk është e jona. E jona është kjo muzika populore që është kriju prej emrave si Hakimi Sini, është kriju prej Minatorit, është kriju edhe pas këtë dhe kulum tu para se me knu. Jo, realisht është punë e emë se si gazetar. Po, edhe muzikën një artist nuk u dzënë me thonë nuk e ngëj që të zhanër. Ani shumë mirë. Do të me ngu, me këqyrë se nashta po ka shumë dryshime në treg, diçka që u konë trendi para 10 viteve,
tash nuk dëgjohet hiç fare, edhe diçka që para 10 viteve nuk ka guxuar më u përmend me një fjali, tash po miksohet, po bëhet e njëjta këngë, kështu që është mirë me ditë një artist më shumë për muzikën, më ngu më shumë muzikë, mos më fokusu edhe veç në një zhanër, po prapse prap mendoj që më shumë ti do të më dosh muzika jon. Muzika popullore është ajo që kur shkon ti mysafir me një vend që po di në Amerikë, edhe të dikush e kam një shok prej Kosovës dhe delet kënon diçka, nëse ti del edhe kënon Ed Sheeran. Ed Sheeran, nuk është diçka interesant, nuk e bën përshtypje. Nëse ti del edhe e ki aftësin muzikore me kënu një këngë të Voçës Zeles, ose të Nezhmi e Pagarush, dhe të qatër kemi impresionu, qatër kemi bu kurios me diçka që e muzikë. Ose dhe gjojnë diçka më ndryshë. Ashtë e vërte. Po më dhonë e sili edhe e pështili edhe... Në përfundim? Në përfundim tha që kur të vinë Amerikë, tha kom zgjosa për bëla mërë, dhe bëla në kënu, para publikut, vizën e kom, kështë që i kom fejrë të atë janë tovra, me një fjolla, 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 Kish më mi kallzu diçka më shumë se jek vëllai ky edhe nuk po do mbush shumë thash po sepse shumica e njerëzve ndoshta që bëjnë zhanre të tjera dhe pastaj e din se sa të ardhur ka muzika popullore është një prej arsyeve që futen kësaj këtij zhanre. Kisha më gusë... Tash po flatën e për krejta, po flasë për një përqindje ko gjatë mada. Me thonë se shumica po e provojnë, realisht i mire ki po e provojnë me u futë në muzikë popullore, shkoku i financa, mirë po po e shojnë që po e nëzojnë vetën të përfundu me një lumë se është, e tha dhe ardhisht, është detë shumë i madhë që nuk hijet veç hajta, po kuptojnë. Do të përveç talentit janë edhe shumë sene tjera që do të mi pasë për me u futë muzikën popullore. Muzika në rap nuk përdu me gjyku, po dimero po vot, hen, dhe ez, ec. Muzika popullore është shumë e madhe që nuk mund është me gjithë vetën veç me një vend. Shkon dasëm edhe je 4 orë program, 5 orë program që jem begit loja. Du është me pas zu. Pika një pjohën. Edhe pika. Jo, për një me, me qëto që e thotë mirdoni s'kam qare pa u pajtu se i kena diskutu që sto para se me vendos me u fut në muzikën. E dasmave, kërë po flasim të ardhuna, që aty është ajo pjesa ku sezona muzikantat marim pak ma shumë të ardhuna. Se dhe publiku e di, publiku i komenton shumë nga këngëtarët e muzikës populore, qoftë për të ardha, qoftë për bakshishe, s'ka intervjist që nuk duhet bërë pytja të këtë ardhra të muzikës populore. Unë veç kësha do është me bu një formë të pytjes. Një këngëtari dasmave, ku shkën dasmë, shkën minimum i veti 4-ti, plus zërimi. Një këngëtari dasmave, ka program, thamë i do një 4 dhe 5 orë programi që s'gjatë. Pagesa kur bëhet shpërndat në krejqit të njerëz, nuk i merë, edhe qoftë nëse një artist paguat 10.000 euro për thëmë të emnat matë në 10 muzikës tonë, ajo ka më shku ka mundon të njerëz të tjerë. Sa kam i mejt ati 8.500. Po ka dhe shpenzime. Ka artisat të stradës tonë cilët shkojnë, performojnë, muzika arktus është shumë a shumë fitim përshur se sa muzika e dasmave. Po është ideja që të muzika arktuse, të muzika e klabeve, është një numër maj vogël që kanë mundësi me performu në për klaba që të pjesë. Për shkak të shkon performu 20 minuta, gjysmë ore, 4-5 minuta, hajde, hajde, një artist tjetër, pagizat janë shumë mdoja dhe është qaj artist me DJ-në. Mirdan, që kjo vetë shënotë edhe me dasmat, që është tha, artisti ju ka prit publiku të këtë dasmet të ahenjët, po besej që e qëfar ka kërkuar publiku është që mjë pa bashkë qashtu që është për ju shojnë, edhe me shëqru pas të e dhahen këna. Jemi bevasu edhe onë, edhe ardi prej sezonës që e lamë, do më në kemi pas në mendje një shifër shumat vogël dasmat, se jemi shumë trinë në këtë regë, mirë po ka eskalu numri, as vetë nuk e kemi prit atë numër, po e rëndësishmja është që në gjithë dasëm kemi kalu mirë e ma mirë, mirë e ma mirë. Edhe në asë një dasëm, sa e maj me anonë, nuk është që kemi pasë dvetë me në problem ose një ngecë i dikon. është e mira që qifti po e kërkën që ato që unë e ardhë di me ba mas mirëti. Nuk po kërkojnë prej neve diçka që me nëndzirë prej vetës. E me ndërprej mirëdojnë me një dasëm... Tu të ndërprej në dujnë dyta erën që unë atar këtë. Nuk të këtëzaj. Jo, për një me dasëm... Ta më pojnë rrela me fullë... Shpejt bëdu me kazu diçka, për neve është për të mirë atërë. Kjo është për qëtofë të të pëshimën ta. Me një dasëm, mirëdojnë është personin që zakon mirët edhe me u caktu datat e dasma, me gjithë shka saj përrejt detajeve tjera, mirdoni kujdeset edhe me qiftin edhe me kërdo që vjen për me diskutu. Edhe ku shku me një dasëm,
Çifti kishë kërku që me kon që kjo ideja pak më moderne edhe kërkoj mës me pas kësi përshëndetje, urime, kësi gjona edhe në fund tha nuk dojna sofer dhe me thonë me shtru që është ajo pjesa kong folklorike dojna muzik për tri moderne, një set DJ që kemi përgadit me Mirdonin edhe qështu përthuj se përfundoj dasë ma te seti DJ-tën e dola te holle aty edhe po mene veç pushojsha përshkak se unë ngarkova shumë me zhurm edhe po vin një, 2-3 persona matë më shumë, edhe ullën, ofërën, bravo, bocit e shumë mire, kur përshurë në sofrën. Ata ishin familjarë dëndrit. Edhe... Ata ta shkishin qef? Po dhe, edhe gjenerat me më shumë, edhe nuk është unë që s'kisha qef me bo sofrë, po qifti kish kërku mos me pos. Diçka tjetër, po. Edhe unë e qysh mi u thonë, tash kërëm kazun që në dhonërit, tash mërë mos pi shtiju në shërë këta, mi thonë, adin tash së për dënë përshamu nusja dhe dhonërat a qënë, thonë, një për dënë, një së për dënë. Edhe tash, është muzika, tash për tri, tash që e kanë lypë rinia, tash se na kem të e bu, tash sofra, po jënë kënë, tash të e lypë për tri, tash të kshirit për pak më herët me ardhë, tash se si ka hi e sofrës, mu shtru tash mas kësoj muzike, thash, kjo muzike, thash, për adin, se pat muzike, rap, hip-hop, e gjithë shka, thash, sofra, thash, i ka hije, thash, ndryshe, thash, do të mund nalë, më pa, zu, po, dhe sane, më këthyaj, mire i, tha. E tja shoni një zeshë, të lavë, ose po faqë, që do të hajko pas, ka me ti shumë sofrë. Më s'faj po, nuk i mojnë, atu atë janë. Vike, keq mi thonë, se thash, më s'po bëjnë, adin, problem të pa dëshiru shumë, adin, se dhe ndosma, njerëzit që flejisin e tani, adin, ka një për me pas. E kur ja po orë, diku letën, tha, po edhe e shtërojmë, ha. Edhe e shtërojmë, nuk sofrë ashtë të jurë, nuk ka pëse më shtërë. Ska dërë që pa vëndonë dhe nusë, më shtërë. Vëndonë dhe nusë, ja realisht, kam pun tjera, dosë është e dhe shëshnia ju kanë dimun shumë edhe në këtë biznis. Të përqa dhe mirë kuptimi që keni me një tjetër me palmën dhe para se me hynë studio, që u kuptoj shqit me syku, vëse kjo është një arsye shumë madhe rezultatit, ha? Mirë dhe në. Fal, jo, fal. Se të pjesa shësni se lo me full, se din me... Din me sjela. Vesë kësë e sa bëjmë, stash. Për një me me Mirdonin, ka bu, ka lujtë rrelë shumë të madhë, që kjo pjesa që na kena punu, e thash në fillim në heshtje, kemi punu ushtrime, prova, para se me nis me bu muzik live, edhe u kriju një kimi shumë e mirë, edhe që ka qenë rrelë shprej shësnis. Ne për neja, e tha dhe vetë komunikojmë me sy, kanë kur në rronë, s'kina nevoja s'mi thonë e dina pravërsisht qka është të dosht me bu, kjo hale pa dosht me hi për shembol në të akordet, po me një kanë e kena përmend dhe dikon tjetër, s'kom qare pa përmend, ishim të bu muzik në një lokal në Prishtin, edhe Mirdoni e bëjke transicionin për i kangës në kangë, edhe për më këthet ma bën Bella Noche, edhe tash shumë zhurë, tash të kluet dhe gjëmë, po kur jenë, pak a shumë kemi e ledzu buzët, e mu më dilke Bella Ciao, që është të thonë. Unë një këtë isha, jo, se nuk e di, se këmë këtë, edhe më dhënë, e kësha këtë nuk njëherë kongën live, ishë naja te për e mirë, tash, qka po dënë që po dënë me rëziku me atë kongë në këtë moment, apo kuptën, edhe ja bëjësha, jo, nuk e di, jam dhenë edhe vazhdojësha, one, kë, vajden kështu kër je i dëshpru me dikon me jetë. Që s'më të ngonë. Edhe kje që ashtë që e kisha larkë, s'kisha që me dhote me posë ofër, a dhe jam shonë jetë një, me këgjilë. Edhe një bëjësha, nuk e di, edhe vazhdesha me kënu tjetër kanë, kësha të kënu. Edhe kë, dytë rjerë, po ma e pa akordin që me dhe kujto që kjo është, edhe ne, jo, edhe asë nuk e ngojësha se edhesha që Bella Ciao është të thonë. Kryot hinë kjo tjetër kongë një balad, dhe qka tako jenë gëmë bënit falja. Hitë komplet tjetër sanë, si dujke me në ruta, është komplet. Edhe të e kënu, one pa mënë, o, patë në mytë, nuk e lo, thashë. Me bëjë, se këna këtë. Nesha të i këmë honë pak më ndryshë. Pa pësaj, ma mërë me ndja që këtë. Prashë më si bjenë me prejkë në regji. Ma mërë me ndja që këtë. Oke. Edhe, pja bëjë. Thashë, cëla është, thashë, Bella Ciao, thashë me knukë, thashë, ku di italisht, thashë, po qëllë ndikë, pëse mërë tha italisht, ta konga e bardhët me Elvanën, Bella Noche, ajo. Bojna Noche, konga, ku me tjetër. Bojna Noche, konga me dha, nejse dhe ta tonë, s'kona me mojtën, edhe e amna të dha kurde. O ljubë kjo primeshën, ta shna ta tërgojnë edhe tekstin, ta shtin braba, që po... Pëse nësë ma tërgujtë, në amna shumë. Jo, nëse janë isëm, në kësha marrë këtë parët, dhe kësha knu. Edhe që s'më t'ka, pëse kësi këmë vetë e ka shumë ardhë, ja? Do me thonë... Pa vështë të atmosferës mirë dhe shto kujtonë? Jo, do me thonë me Mirdonin, në Shqipni e përdonin këtë fjallin, më ka shajt edhe veç kërë i thotë fjallin,
kështu për shembull o idiot ose najsan. Ë realisht me të kanë erdhën për naja naina tu përlo, kështu tu kesh me njëri tjetrin, po njerëzit që nuk e marrin vesh, apo den, jon çat aspektin e kesh, po si kur çikë për shembull, çikë rast, se di ky e den, se di dhe ka ndodhur me raste, sinqerisht, kur e ka ditë sigurt që e dini kong, edhe veç u hi akorde, a den për shembull tarara. Edhe ku po se skoçka bën edhe kom provu me hi. Tani, kisha pas që më ndalë pak tek puna që e bëni të dytë me Dioma. A ka ndimu pak ardhin në këtë biznis? Të e njohë pak masën, të e njohë pak komunikimin me njerëz? Te onë, natyrshëm që po. Edhe te Mirdoni, po besoj, po pjesa që komunikon me publikën është pjesë shumë e rëndësi. Onë e një shumë këngëtarë që janë shumë të mirë, po mendoj gjeneratës tonë. Po dhe i këta ku e ki bo intervista, ke marrë nga ta. E po ta fjallin të puna e radios dhe televizionit, sot në dimon që me komuniku me njerëzit, se është shumë e nevojshme. Një shumë këngëtar që janë gjeneratës tonë, që e kanë mungu qëtë pjesë dhe mendoj që këshin mujtë me qenë shumë a shumë me emën, nëse e këshin pas paka shumë një aftësi t'il, po një qasit mirë me publikun, me njerëzit që janë aty. Kur del edhe merë mikrofonin, nuk dosh me pas tërp, ti nuk jeti për mentartë marrë realisht. Do honë këtë marrë në madhe e ka hikë. E ka hikë mati ardi. Gjënë mjetë mati e ka hikë. Edhe ka ndikun që të pjesë shumë mirë, që kur dalë edhe marrë mikrofonin nuk nina, adin që në fillim mikrofonin një adin edhe peshen, kur e merë, djenë në rënë me një dorë, djenë me në rrutë dorën, ta është djenë natyrshëm, dhe më thonë, je shumë, jenë habitatin të natyror, dyqysh, adin gjithë shka është okej, qka dhe që ndodhë, jenë gjelëti me kontrolu, përshkak se një shumë në shpetone, adin kur dele dhe kënën, e mene që ka ka ndiku shumë mirë pikresh përshkak të punës në media. Po, Mirdan, për i me po folë shumë kë. S'nali, ta përse. Nuk përnali. Êshtë defekt kjo profesional. Me dhe me kjo edhe s'ka, dhe me profesional, qas, mo njeri media. Sa për fizullahu, ne? S'po t'i vëllon këmë nga përden. A sa për fizullahu në ordin, a? Gjithë bërë shako. Okej, mirë të tregom pak diçka që ka posu në e siklet shumë të madhë, përveç këti momenti që sharak me këtë marrë në ordin, në e se në tregom. Se ku që ato s'po mi ka lëzën? Jo, ka shumë momente, po s'po di që ka gudzojna me ndo. Okej, po... Diçka që nuk e ka fort një gjuhë? Po, krejtë e kam, po më në nëmë. Krejtë e kam, në zgut pak. Ishëm të performu vitin e kalum, në fest, po nuk pedia u kanë për vitin e ri, një fest u kanë, u kanë e jashtëzakonisht e mirë. Edhe në kulm të atmosferës, po i fry ardit edhe po kthehet kë, po ma vjen vesh. Në frinë si unë. Shko kë i zhurë më s'madhe për me marrë vëmendin. Po vjen edhe, të bo mësik e prisha ftyrën pak edhe i thash, birë thash më ka dek halla, edhe ku pre, tap. Po, edhe dhe smertu në kësyra, pëtë, edhe nuk e kuptoha pëse më bo mësika, pëtë, edhe këtë ashtë po interesuat që a me bëha, me nëllë muzikën, edhe po vjenë, tha, e qysha, kura, ashtë para 5 vite, vë bitë, ashtë kapta. Në që ato momente, më ka idhë shumë një rolë. Se tash në taj e zhua që do të në prej. Tani, bo, që tash dhe të nëllë regjia një 2 minuta, po se... Ke atmosfera tepër e mirë, tepër dhe shka fantastike ke, fest. Edhe nëse s'ka bëjo kom për vitin e ri, dhe më thonë ato 2-3 dit e para në vitit ri. Edhe veç, asë nuk ke kur gjusë së ljetë me se atë rasë, që ishte dhe në tha dhe unë meta, se tash unë nuk i disha dhe aukon shumë i ledhë, se tash dhe nuk pidojnë halat. Aja konzervizirë të tash rrimë për halën. Aja përjetën rëna jo dhe tash konzervuva me nalë muzikën, adë tash vazhdojnë me DJ, ashtë nështu gjusë anë e aske shku. A e shvizove rasin të ramen gushlu për halen? Po nuk dhja që akum thonë, në qatë ciklet jem konë, nuk desha që jam të bua, që jam të thonë, asë vishë e desha që i thashë që e nolim. Njo, të ka fëllu me gushlu me renë, njo ka njës familje zëmë, a në shtim farë në gushlimi, që së zëmë për po i kërë. Ti ka në gushlu për di që si ka në gushlu. Okej, për dalë pak të këpëpëri që mos në besim bërgja, janë kanalin në YouTube, do të lasin pak bërbash punëtor që mos lëm diqka anash, Mirdan. Pa i përmend? Njënave që u dalë kjo që pëmë është në kanalin e emrës, shumë shpejt kam u transmitu dhe një prej mediumëv tona. Tjetra është të ardhë, është realizu, veç që pritët data e lansimit që nuk e dim asë ne, po që nuk është kjo vetëmja, jemi të përnu edhe në dy projekte tjera gjigantëve që njënave dhe gjove. Njënave është super ritmike, tjetra është një eshkrimi kështë në baljadë, edhe po besoj që kemi misjel muj pas muje, që mos me hanë ja pas java, di më bëti, po besoj njana një janar del, tjetëran po planifikojmë për shkurt,
Edhe kështu mos më ndal. Po, e që i pëlqen që ka shumë palata, ta kanë ai arsye apo rimë ardhi vund. Ardhi realisht e mshep këto, thot nuk kum vujt. Se na lipsi me botas me mikrofon, kjo e bë kë testin. Ne po ndahemi, e gjeti një këngë më të dhimbshmen. A beso nuk ka sen për ardhin që nuk di, vetëm çet pjesë nuk e tregon. Pjesën sentimentale nuk ja din, a? Absolut, as nuk e di, a ka femën, as a ka pas na herë. Ja, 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 do të thonë. Jo, por shumë detaje unë se nuk di. Ja, nalë se dash. Ja. Çfarë muzikë, muzikë, po shpejt dhe na vetëm se po kam një lloh me dorë. Hajde po ju lloj mos harru. E kjo nuk çfarë lloh e ki? Ja, ja, kam një lloh me ty, se e përmane tash po dal, jena pa kamera. Mas po, ne mirë doni, ka kontratë me mua. Na punojna, jena me kontrat. Ligjshëm, nuk e di. Po, ligjshëm jena. Me drejtë ka se kjo profesionale kontrata. Po po, ligjshëm. Pjesën private, emocionale, kjo stani e pa thët. Po, kjo stani e në kontrat, ma se kom në nëshku të i besu, së në shok. Edhe i besoj, edhe shkajt e shpia një mas dite të zdisha që me buhajt letë zë kontratën, kur e këshyri, neni 17, artisti nuk godzën, unë as mu martu s'kësha drejt. Si po për artistin, jo për ardhin. Unë edhe të njësë një këzat. Jo, lëtë jetë mësim kë, mos me nënshkru pa letë zu, kur. Unë e kumë provoku. Jo, lëtë jetë kë mësim për ju, e mos i besa një dus. Neni në 17 e kine nënshkru pa letë zu. Amo, unë e shumë, jo, unë e shumë mirë shpende, thash, se thash, unë nuk e di, në kontratë ku e kosë që nuk godzën me pas, po nuk e di ako. Po tash. Po tash edhe për sa. Po na shuan kur ishte në ordin. Kur shkoi edhe i kanë Kristina, ky shkonon pa ditë në Strasburg më shumë. Tash edhe në mëdhe më kishte i pak më menu fel. Çka është gjë? Jo, çka momentin e pamë na tregu. Çka më ka dhënë mëra? Ku qëndron ardhin në këtë pjesë? Që hardi që ndronë shumë mirë, jam i lumë tërë me jetën tem, me profesionin. Ma krejt jem të lumë tërë, ka pa. Krejt jem i të lumë tërë në format të ndryshme. Po. Qka e bën ardhin të lumë tërë? Ose kur i këndon këtë kongë, qka del para syve? Ne po ndahemi për shembull. Lita feti, ja. Qëre, së cili njerë njetë ka pas periuda interesante, së cilja kong e ka një histori, kur e kënon disa kong lidhën edhe me historit njerëzve tjerë që ti kanë tregu, disa kong lidhën edhe me historit e tua që i kënë pas njët. Sjen, ishin, kanë qenë, edhe, që me të thonë dash? Apo na këndon pak një pëndohemi? Vesh nave kam mirë asë muzikë. Ajde ta dëgjoj pak një pëndohemi, se sa që bukur e këllaj, edhe regjisi ala, regjia të ravashdaj keme këndu. Ne po ndahemi, ne po ndahemi, njëri tjetrit po jurojmë fat. E di mirë lumë tur më zdojemi, se një shpirt në dysh po endajmë. Ne po ndahemi, ne po ndahemi, pa dëshirën tonë po për njerëz. Do të na merë mali ditë e natë, se një trup në dysh po endajmë. Një shpirt. Një shpirt. U guta. Endre, ka i konvenaj. Qa të mbike? Ashtë interesant, kur performojmë live në për kafiqa në Peneja, edhe veç kur janë isë, mu këthejt e ka një farë sistemi abdin, si të thëtë për violin, e që të balada, edhe të publiku paraqitet që unë e jom të dash balada, hëtë, po shkojna me do balada se Mirdoni është në tri për balada, jo Mirdoni së është dërë balada, Mirdoni së është të vujtë. Unë e kita dhim, Gjona, po këpëtën se atmosfera është në top, me të kalëzu drejt, kam qef në përneja me bo ka njerë me reziku edhe të puna e zhondreve, se njerëzit edhe pësi ju do këtë që në të dash vishë atmosferë, nuk e din sa shumë ju pëlqejnë baladat. Për një me, ndodh një abu pyjtje, na po keni qef atmosferë edhe krejt bojnë, po, adhe dhe janisin, duar të rëkac në krejt, i këne një 2-3 kanga atmosferike edhe ja për i mirë do një baladat, këma bënë me dhe me, qaj, tu doshë, në qësa njerëzit dhe baljona, bre, edhe tash kur e kënoj, ata kreqen, dhe më thonë. Po, me alkale, me përdukje, me patjoja. Unë kujtojt një rast, startum në enë me baljoda, tu e lezë, dhe vazhdum në atmosferë, dhe një me ke atmosfera te për e mirë. Në kullë? Ketë në komi, edhe vazhdum, edhe një tip, kishë qef me këtësuj, po nuk jam arkemenja. Bam, pëllën një, dikur aju të shumë komë. Do më thonë e ka marrë me ishë kanë i gatë me trup. Edhe qelë pa flëk vizlëke, do më thonë. Aju që unë kanë edhe që si Shqiponi me dy durët e naltë. Arde e ka nalë edhe këthujnë baladë edhe veç në nalë. Neve, po. I kom disa pytje që lidhen me këto historia që pi të regonja dhe... Hajde. Me mu përgjish pa për të dhe t'jam pytje, ta? Në ullë. Ja, pas ka su lëriku. Zgjedhni kush qka me mu përgjish. Okej. Duja përvojnë më të keqe dhe rritash në muzikë. Që
shkja pyetja? Për vojën më të keqen muzikë që kena pas. Nuk po do me tregu amrin e emisionit as kur gjo, po okay. është një emision që jena të mënu me fshime mirëdonit që dy vjetë të më tonë. Ashtë përvoj e keqa? Përvoj e keqa për shkak se kemi performu shumë bukur, po ka dështu audio. Edhe në mixtum, nuk vedi dalje, vedi në regjia, nështë të ma mirë që shfunksionojnë të sane, në YouTube kërka dalë transmitimi, ka dalë kualiteti ekstremi dëpt. Okay. Edhe për, si për inati, do më thonë, ndodhë her pas rrë, dikujna i pëlqen është anaj pjesë e kongëve aty, edhe mi qesim po në storje, tash, e me më doni kum thon koft nevoja po shkojn edhe te instancat nota ai shi fshia blinka u kon e kesh aksoj se po e shojm ardhin po e kshillom po e dëgjojm zonën se merr dhe mi kthyn ashtu edhe kur kan fillu telefonatat për orkestrës se secili nuk do të kemë dal kes ne do a mula me fshi a mundesh me prej mu a mundesh me prej mu në qendër është mund të dal interesante konsekte një prej final si se dëgjohet mirë shkruaj ke një herë me klarinet ose gitarë a mundesh me hek bile vetëm mo çuj vllaç me tek vetë çamë të bua do të çam po du me hek vetëm mirë regjia pendent cili emision ko ka dasma më interesante deri tash. Apo folje më. Më interesant janë. Më interesant ja po muina më me cilësusi më interesant ja dhe më ku na ndim më së miri, na është të shoku jon te ideali e kolegi juve që kemi konformu, edhe që kemi kalu çdo dasëm e përmendur që kalojna shumë mirë, po diçysh aty jemi ndi si familje apo kuptoj. Domethënë nuk kemi energjia ndryshe, kemi pas stresin e muzikës, domethënë kemi bën muzikë, kemi shukim kthy. A vjen ajo sistemi, më vetë pak të shtose, po hipi hani aty në hallë aty. Bakshishe më i madh? Sa? Sa, shërë, shërë. Pasha, zotin. Hajde, hajde. Kolekte ju përflasin shumë për bakshishe, ka po shkojnë? Jo, e një matë ri, për gjithës e se. 18.000 euro dhe bënë virale, ajtë pëse. Një shi për thumë ata shumë, së mëj me hi me vullim të. Jo, po e kalëzoj, ka qenë, me mirdonin, po, qysh me kallëzu, qysh, a më vjen shumë kesh me folë për shifra, si pse? Se dinina shumë... Jo, që po e tregaj pak ma bot, tash një vetë ka ndodhë për 28 nëntorë, po e tregaj, nëse kemi ku me e zëru pak, kishim një nej për 28 nëntorë, tash një vetë. Unë një po gjolla dikë, edhe Ardi ish shumë smutë. Të manë, kërë më ka që voice Ardi më në qes, unë e thash Ardi në la. Mm-hmm. Në qatë që ishë bloku komplet edhe po i thire ata të restorandit, po i thëmë që do të me anullu ne, ata jo bat, jo s'bat, jo bat, jo s'bat, edhe, okej, okay, jala shë vetës një mundësi, thash lëçkan ardin, merë infuziona në shtak filet, edhe jala një mundësi hapur për me u këthy ardi ose me performu veç gjyset, ose najsen, edhe arriti ardi me gjys shpirti, me danske, po e me ndumë që me performu gjyseti, 20 minuta, 30 minuta, për hilë që atyre që jënë mledhë. Mm-hmm. Edhe kur filloj ne, do më thonë me kongën e parë, kanë fillu bakshishet, bam, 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 edhe ardit i vishin si infuzion. Që në tash se? Një si që ja i doke ardit si paracet, 500 dhe mja si, bam, bam, bam. Kur ma ka qitin diklofenak një uni. Edhe për e këty në lovëzët vogla, ka qenë bakshishti qaj ma i male, e tash hajtë s'pe të regaj shifrën, e po ndodhe njëjta, këtë 28 nëntor, ardi më nxes, unë që mu vojtë, ta jem kjec pe zanit, ta shumë mirë, ta qysh më mirë, ta shumë mirë, se këna me morë bakshisht. Ta shumë mirë, i ka morë e të në të euro, dhe u këfil, shumë në bëk. Përgjigje nuk mora, po... Më s'plasim shifra. Skadert, hajde, skadert, okej. Cila është një shprehi, ose një vesti keq që e keni, me i tregu një tjetërit. Për një tjetërin, nga një vest ose shprehi të keqe. Ok, që anë për të regoj për ardhe, e ka shprehi të keqe, vest keqe në qitë. Vishë njërë pak se po më bjenë pika uqit. Ko po që është ko këna kënja. Shtetu. E ka një fjallë që po e bërdo që nuk është të keqe, po zdi mu mu ka po vest, po e përdo fjallën bej. Ok. Bej. Për shembull, bima një uj bej. Po si të uj bej, bej njërë të më plazë. Kë thësht bej, unë e piskoj, unë e bej që më plazë. Së në këtë gjithë dhe baje. Bej është mire kokë, si bej është të bejbi. A i thuhet, mëre kam arjetë bejbi, mëre kam i përdem të thonë, mëre. Qërë se, mire kokë, ko me hek ju smet. Kine hek, ok, diçka mirdoni. Mirdone, më sulshon bir. Ku vesh mira ko? Vesh mira ko. Jo, me Mirdonin kena kështu kanë jetë me rase ku nuk pajtohem, po shok, po diçka ka ndoshta që. Jo, po problemi është bashkë shumë bashkë do me ditë. Hajde. Shumë sinqerisht arti. Çe çe ka një vest keq. Hajde. Me të pa për shembull që është të nejt një tesh e mirë në trup. Selam Vabli.
Edhe herën e fundit, para 2 netve në fakt, këna shku me për muzikë me një vend, s'keshim full, që tu ku i kena fjallë që tashën e që tashën me fakte, okay. Që pas kësoj do dhije. Do me thonë, shkum, kër e kom po veshën identik. Su do këshim se ata vlasë një abines, do me thonë, se s'kishim full që shpo veshëm, se dy teshat e reja, ti pëlqeni këmish e njejta, ku je mirë dhe? Po ma mirë që përshën kam i blesë, po ti merë ka ty. Që do me thonë sot, mesajë i fundi që ka shu. Qa ke veshë? Po dhe se që me di që mund mështë me dojnë njëtë. Mështë dojnë njëtë. Ja, ko ka veshë simpatik, nuk ko ka veshë. Ja, s'ko ka veshë. Simpatik, se nëmë vlasë e liua para Matan Krasniqi. Zgjedhë dhe duni mi po bashkë qëto. Bini dakor dhe një emër. Zgjedhë në kena dëbome, se une ne për shumë... Dëbome i kënë, ja? Kërë nga shku, na realisht me mirdone, kena pas problem, kërë kena njës me bu për listën, repertoarën e kongëve live, kena pas ekstrem shumë kongë Sinan Vllasaliut. Sinan Vllasaliut, okej. Dhe për këndër një pikëngtarë matë mirë në stradë, një, mëne me thonë një shembul që shëtë me koni artisë është edhe Ramadan Krasniqi Dani, po nështë atë e na impakti si artist ka qenë maj madhë i Agjës Sinan, edhe kena marë pak ma shumë prej ti. Për këndër fakti që përshamu të baladat e të këto, të Ramadan Krasniqi është pa diskutushëm. Ty më zgjen këtë se jedin një pjesë e kremë. Jo. Por në Sinanën e kem tonin. Okej, unë e përthëm Danin prapë. Lirisht duj se është një prej artistave që ka pasin flinës shumë të madhe dhe të nasë, dhe mës të baladat, po... Respekt për të dytë. Respekt maksimal, Sinanën e kena pas ndikim të i për të madhe ka pas të muzika jonë. Okej. Gili apo e Dona Laloshi? Është të përgjigje të artit. Vesa e gjithë Gilin, a? Kisha me thonë Gilin për shkak se për shtatët e kjo pjesa e televizive ka qenë një artiste që edhe... Edhe e dosmave. Po, ka performu edhe e dosmave, po për edhe dona për më ndosma. Po. Po, jo, ka qenë edhe në aspekt në televiziv ma aktive gjatë fëministe me dizelonjat e kështu. Edhe pse ka në kështu vetën që për qika, po në kam kësime që të më mirëdan, që të doshta me të kalu që tash. Këtu e kësha thonë Mirdonin, tash mëse. Hajde, mëse. Që kërë leqonën me zi. Jo, nësë, po, dhe këtu do të dytë, po pësoj... Po, dhe, ti shatë të mëshë dhe i qëndrej fjallës ma në të mëse. Mendoj që Remzi Osmani. Remzi Osmani. I pëlqejnë ato tri lirat e bukët Remzi e sekë. Shumë, do. O, shko, kur më mësu këtë. Ajo, dhe anglisht kërë. A, pete pa lirat. Po, anglisht e Djeb, përdu bu dalë të telefonatas, dje keni pa emisionin më herët, në fund të intervjistës e kom një svit me telefonat, e thrasin dikën nga studio, pa i tërgu që jemi në emision. O, shtu që se ta që shola jo të fundit. Me masi Mirdoni është pak ma fani, si karakter, edhe din me kryu situata ma shumë se ardi, për ja jo svidet Mirdoni. Nuk, ban Mirdoni me thirë. Ja, për thirë. Kënë do të me thirë? Një shok. Kënë dusht me. Një familjar, mja kryu ndërsta një situatë. Me që mëse të nënën se është lejtën. Mos me i kalcu në fillim qeni në emision. Mëra, e diti që jëmë në emisionën. Po hajtë dikën që se din ndërsta. Se me e diti që është në emision me njerë vlogë. A me ngus në isenë? Me ngus, po, pa i tërgu që jemi në emision. Me e para agimin, me e faqa pëllat. Me e li pare bërgja në isenë. Diçka që është të tash? Okej. Nuk e di se për këpër tjash që ju e njeni ma mirë personin. A në e lip datën, thuj është në e lip njëjtën datër, së është të shtu në dërlam. A me lip pare bërgjë? A sa mi bo? Pare bërgjë dërsta ma interesant. Po thu pare bërgjë. Po, hajde. Hajde. Sa i shoda Masil, i të përdire. Duhet me dëgju dhe natë lutëna me loudspeaker. Afër mikrofonit. A i brejnë regjia ku shohën? Se ta shohën? Allo, Elen. Biri, sa bane? Se të jam? Na, i lodhë, që shkëm? Një edhe ka pak, të sa bane? A, jenë zonë e se? Jo, jenë të për një kodhe më një shokë. Për një me? A, më i me folë, se të me folë, që kami? Hajde, shti, folë. Në birë jam të më dashtë dhe pare urgjendje. Sa bim? Këgja shumë birë, po përmenoj gjysën me amarë ardit, gjysën me ti marë ty. Hajde ka dhe në sa. Sa ti kanë birë, mëna me dhe nëmë, ma shumë. Po tash ti s'ko ke vend, di që është pa vjen kesh me më shprej. Po një me e kam birë se urgjendje jam të më dhe. Vala bim, si kam për të kazi, në neja nuk i kam për bëj një zidhën nga që dalë t'i ka. Birë 7.000 janë të më dhybje. Pime janë? 7 për teje, 4 e mora ardit ma erët, po menë një 3.000 e mora lërik mjej, këtë mjë dhazve që edhe pësa jo është rrenës. Pa është a ketë birë, po ta e kjerën që si në hipotekës.
Ej, do më thonë ej, bir, jam live në televizion edhe ma bënën qit me të thirë edhe me të ngushtu, po nuk më shto. Po ishte nga, që më tregove shumë që ki mirë. Ja, kena shumë, zame, si do olje është. Zame kena. Ej, da zame. Pa, i derin shumë. Shihëm, qa. Qa, po. Që shumë të shmija i da. Kena në gjandja dhe me met bakera, qa. Po, qa se shumë për kena, po nime. Ok. Sincer është të shnija. Me faqe e kemi, ja? Si më emocionaj. Ama nëse po met ka seriosisht, pa pare, e pas ka shokin që eshte në kjerin hipotekë. Së s'kisha po në mjetë. 7 njerë e këm të ideoli. Kur të kjekes, kur të kjekes, e këtë e ideoli. Dja pari bjerit shumë që ishte të studio, suksese, po i presim edhe projekte të vazhdem. Fund të vitin e pas këtë flokë për mdokët, me të rëtënja e një në përshpija e një t'iko. A është endë është teret? Mirdonin, jam të e lutë, si për gjakë se thojnë, me najtë me të rëtënja e një të shpisë, në bo të radit, zakon, nuk është të milion, nuk është të letës, po. Nuk i përëmëtoj, vitën e kalium, po, vitën e kalium kalium, edhe pse nga kanë t'i. No, është ketë kina, no, është rrime, no, në. Ja, si vjetë që kjo, si vjetë, letë qotë, letë. Ama përse ata po ta qefë në televizion me e thonë, se kur për thonë të shia që Mirdoni po dënë, ata po dojnë, jo, me një me dusë këthejmë, kena naja sigur, po me të rëtënitin në mënua, është me thashë nësë ma një mënë dhe te... Hajtë se thashë edhe një mujë ndështaja me nënë pak ma shumë, s'ko di. Si dijen ka dane, pres. Falemderi shumë që ishet, ardi Mirdon, falemderi shumë suksesin. Falemderi për tesën, një jemi gjithmonë sinë shpet, me shëshnit mirë, me edhe stafin fantastik televizionit shtatë, shë që po presim një kjera të tjera. E thashë dhe që t'kish mungu, t'kish mungu. Edhe gjojmë bashkë dhe këthejmë i bashkë në Kendi.